Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje shikues të nderuar, takohemi edhe sot për të folur rreth një teme të rëndësishme, e cila ka të bëjë me cilësitë e profetit Muhammed, janë shembulli më i mirë. Falënderimet tona shkojnë për Allahun e madhëruar, i cili është një edhe i vetëm, pa qarkullim dhe mëshirë Allahut. Qoftë mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shoqët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit e rrugës së tij deri ditën e fundit. Paqja bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë të dërguarit e tij, që qoftë lavdëruar. Dëgjuesit dhe shikues të nderuar, përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju. Tema që kam përzitur për sot, siç e lajmërova edhe pak më parë, do të flasim rreth cilësive të profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilat janë shembulli më i mirë. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ishte shumë i pastër, si në trup, ashtu edhe në sjellje, edhe në të folur. Ai kur nuk përdorte fjalë të ashpra, nuk shante e nuk mallkonte. Gjithnjë lante duart para dhe pas ngrënjes së ushqimit. Prandaj, profeti ka thënë, pastërtia është një ndër bazat e besimit islam. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ishte besnik dhe i ndershëm. Përpara profetësisë, populli i tij e mbaroi atë me El Emin, besniku i drejti. Muhamedi ishte njëri mirënjohës, a i kur nuk i harron të mirat që ndonjëri i kishte bërë atij. Gjithnjë e përmendte me mburrje gruan e tij të parë, Hatijen, e cila dha sakrificat e jashtëzakonshme për Islamin, sa herë që Halimeja, pra nëna që i dha gjinë në foshnjëri, vinte për ta parë, a i ngrihej në këmbë e puhte në ballë dhe i shtronte rrobën e tij për të ulur. Kur shkonte në shtëpinë e saj, e mbushte me dhurata. Në sytë e Muhamedit, të gjithë muslimanit ishin një lloj. Ai trajtonte shumë mirë ata që shërbenin. E Buanesi, Zoti qoftë i kënaqur me të, tregon dhe thotë: "I kam shërbyer për 10 vjet profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, por asnjëherë nuk më tha pse nuk e bëre këtë. Por ndonjëherë ndoshta më ngelte diçka pa e bërë, por ai kurrë pra nuk e qetoi Enesin." Profeti Muhammed kishte zakon të vizitonte të dësëmuret pa dallim, qofshin musliman apo jo, dhe ai tregon se një herë vajti të vizitonte një grua të varfër izraelite dhe i dha kuraje me fjalë të mira që detyronte vajtjen. Profeti ka thënë, 70.000 melek luten për ata të cilët vizitojnë të dësëmuret dhe u thon fjalë inkurajuese. Profeti Muhammed i pëlqenin shakat e mira dhe nuk prekën ndjenjat e tjetrit. Një herë tregohet se ai bashkë me disa shokë po hanin hurma dhe i hudhën të gjitha bërthamat para Aliut, paqëzot e qoftë mbi të, pra kushëriri i tij. Dhe profeti tha, ai ka ngrënë të tërë hurmat. Aliu në fillim u skuq, por pastaj tha, unë kam ngrënë vetëm hurmat, por të tjerë nuk kanë ngrënë vetëm hurmat, por edhe bërthamat. Të gjithë qeshin nga kjo përgjigje goditur e Aliut. Në një rast tjetër, një plan vizitoi profetin Muhammed dhe e pyeti se si mund të hynte në xhenet. Profeti i tha se plakat nuk hynë në xhenet. Plaka u dëshpërua shumë, por kur e pa profeti se ajo u dëshpërua, për ta qetësuar i tha, kur të hysh në xhenet, ti do të bëhesh e re. Profeti i dëmtë shumë fqinjët. Sa herë që gatuaj në shtëpinë e tij ndonjë qiell e mirë, do ta dërgonte atë edhe fqinjeve. Ai shpesh shkonte në treg dhe blinte rroba për fqinjet, sidomos për gratë e veja, dhe u sillte atyre ushqime që ato kishin nevojë për to. Në një rast tjetër profeti ka urdhëruar, nuk është besimtar i vërtet ai që bën keq fqinjeve. Profeti Muhammed ishte shumë i përvojtur. Kur shikonte dhe shkonte në ndonjë mbledhje, nuk lejonte që t'i lirohej vendi. Pra, ai ulej aty ku gjente vend dhe nuk lejohej që t'i pushte dora dhe thoshte se ky ishte zakon i huaj. Profeti ishte shumë shpirtdhëmbësur. Njëherë, profeti po flinte në lijen një peme. Kur hapi sytë, pa se pranë tij ishte një bedevi i cili mbante shpatën në dorë te koka e profetit. Dhe ai tha profetit: "O Muhammed, ku do të shpëtoj tani nga shpata ime?" Profeti, pa u tronditur fare, ju përgjigj: "Allahu." Sa po tha këtë fjalë, profeti, bedeviut i shpëtoi shpata nga dora dhe e mori Muhamedi. E Muhamedi i tha pra profeti: "Ku do të shpëtoj ty tani nga duart e mia?" Bedeviu u lut Muhamedi që ta falte. Profeti e fali dhe e la të shkonte pa e dënuar. Kur u kthye bedeviut tek njerëzit e tij, ai u tha:
Unë kam takuar Muhamedit, i cili është njeriu më sjellshëm dhe më shpirt mirë. Kontrolli i vetes ishte një prej cilësive më dalluese të profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij. Tregohet se njëherë një jahudi i kërkoi një borxh në mënyrë të rrept. Aty pranë u ndodh edhe Omeri, paqja Allahu qoftë i kënaqur me të, i cili më njëherë mori shpatën e deshjes t'i priste kokën. Profeti Muhammed e ndaloi duke thënë: "Do të ishte më mirë, Omer, sikur ta këshilloje këtë njeri që ta kërkoi borxhin në një mënyrë të mirë, e mua të më flasësh që nuk e kam paguar borxhin në kohë." Natyrisht, borxhi u pagua dhe jahudiu që atë ditë pranoi fenë islame. Cilësitë e profetit tonë nuk kanë fund, po të përmendet të gjitha, por ne duhet të japim shembull më të mirë si ndjekës të traditës të sjelljeve të profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij. Meqense jemi në fund të muajit të Mevludit, kemi përfunduar edhe ne me temat rreth kësaj, po do të vazhdojmë inshallah në të ardhmen me të temat të tjera. Kjo që për sot ju falenderojmë që qëndruat me ne. Ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Minuta kofshin.